Olsa? Ka mundësi mos flisni për kolegun tim se Asha të Nazar, po ti tani ndaje mendjen o vlla, ç'a do? E, sa le ku mblodhën ta i gofondi sot e profer. Jam mbledhur, jam mbledhur shumë vlla, jam mbledhur fuqishëm fare. Gati ke 90-sha. Rok ka thy rekord pa Semi. Vallai, po e meriton se jemi, po e meriton e po. E meriton, e meriton Semi me vërtet që ta... O, Rop, nuk sa e mora vesh, Rop, isha Kjo ta është- fare. Kjo është E mbylla live-in, më thanë Ati janë gjos ka gjithë qenë provë ke Semi, qa lëra shka bo qa gjonash, kjo është provë, për mendimin tim. Tha, e Qa? tha, e tha bukur profesori. a kupton? Loja është lojë vlla, tjetër gjë Kjo loja. është provë Lojë t'japi që më drejtim ai, tregu për që- lojë mua s'më që kap më shë, vërtet- kupton? Po çuna shpërndani pak live, mos e ngela me 10 Jo, veta kjo këtu live. ka nevojë për suport nga të gjitha i vlla. Leri këto denglat apo Ka filmat apo bashkë. kush ka gjoja hatër mbetje. Se O profesor, mos sa më erdhi live jot e pash që s'kishe pa gjë, edhe prandaj të shkruajta, thash hajde brazer se ti di dhe me fol edhe me edhe audienca edhe gjona dhe jo. O, audienca në Unë e ramë pash se 5 veta live. Ishin o, çunat, po Nazar. s'ishin, s'dishin me fol valla. Tani duhet me qenë një rob që tjetë ora O, Ore, çuna, i qe çuna. Semi, ore, Semi nuk rri me figurë, Semi ta bënde live me figurë sot. Vlla është më ndryshe. Jo, ishte me Ai- figurë ai, ishte me figurë fillim, po mërziti çik. Po mërë, gjë, o Nazar, më ke parë ma dikur bëja kohë fondit unë besha të prisje shalqi lushnje në mes, ta vije kështu, unë isha mi kuq se shalqini. Është shumë përgjegjësi e madhe, Është përgjegjësi e sepse, madhe. o vlla, të bie telefoni nga familja, e thot, ma bej Allah, thot ai, ai me të vërteta thot me shpirtëre, që të vura në këtë pozicion. Po ty vlla të ha ajo për brenda që pse nuk po arrin dot, që në fund të fundit o Nazar, ti flasim gjërat ashtu siç Po janë. çuna, shkoni te fire, komentoni gjithë po të Po i- çako Zaku. Po i flasim për diçka njerëzve për të ndihmuar për të bërë mirë vlla. Dhe kjo më vjen se unë s'po gënjej ore burri Ai the mirë, Fabio. Se këtu dalin mashtrues, o Nazar. Edhe thon, ditë e fundit sot në live do bëje këtë lojë dhe do iki. Nesër i Shkoni ke atje prapa të gjithë ditë e çuna, po fundit shan, shtet po për një shan, javë, ka kupton? pirë. Dhe njerëzit rrinë aty vlla. Po dreqi e mori po ne nuk po gënjejmë, ne nuk po mashtrojmë. Dhe këtu të vjen inat më tepër. Pas andaja, ore, është një njeri që ka hedhur 20 milion euro në TikTok. E 10 milion euro i ka paguar fatura spitalish, të dali aty të kërkoj për një kofon 200.000 euro dhe njerëzit mos i përgjigjen. Rap të Si motra, bie? po si përgjigjen Semit janë më të poshtrit për arë. E Si bie? meriton. Ti flasim Po bjerë ashtu çuna, siç janë. shkoni te live i fari dhe komentoni gjithë po të çako Zaku. Ore, unë si bej fresko Nazar, unë matje dhe kur i Shkoni flas të këto fjalë, e kupton o Shkoni te kurse. fari, po të S'është çako fresko, Zaku. profesor, ta. është realiteti. Dëgjoj një sekondë të dëgjore. Sepse në mënyrë situata ku ka vënë veten ai, më bën mua që mos i flas ato që dua të flas për atë orë. Ti flas dot, e kupton? Sepse e ka vënë situatën ai që ja motrën, ja fut portës ai ka të drejtë thot ai tjetri, e kupton? o? Tamam. Je i madh. Po, at, ore, ai, e kupton, duhet terezi o dhe për ta thënë, ore, se. Ai ja këput kot, po i thon ata. E kupton? o? Duar tranquil. Kështu që Ti Kozaku, si tha Kozaku, se unë se jemi nuk tha për 500 euro. Kozaku, gjoj sekond, e, Kozaku është e puna. I vetmi në TikTok, gjoj e mirë Nazar. Dhe të gjithë ju që bëni TikTok, i vetmi në TikTok që e ka deklaruar që nga fillimi që është e puna dhe nuk e ka thënë gjatë rrugës që TikTokun e ka punë, ka qenë Kozak Braçi. I vetmi që ka bërë i ka qirë motrën miliona euro duke qenë i drejt për drejt që unë kam hyrë për lek, është vetëm Kozaku. E na Ka lori pasur këtu, sa the jo, miliona ka euro, pasur na këtu lori gjë sa gjë Nazar, ka pasur këtu biznesmena, ka pasur këtu lekista, ka pasur këtu që merrshin me kokainë, ka pasur këtu që merrshin me shtëpi bari, që s'ua kari për lekët e TikTokut dhe rrinë dhe bëjnë lojra më shumë se Kozaku. Dhe janë për lek. E kupton? Kurse ky zotëria këtu ka sakrifikuar, ore, e di dhe, ore, nuk është mos e di budallas e di. Ore, më kanë marrë peng, ore. Ka sakrifikuar dhe ka marrë peng, e kupton ti? E kanë marrë peng, o vlla. E kupton? o? Peng, ore, Ka peng. rrezikuar ky ka rrezikuar kokën. Në ka një njeri që ka rrezikuar kokën për TikTok, ka qenë ky kur ka qenë tek ajo makinë e vogël vlla. E kupton? Po e lerë makinën, po tritolet e shtëpia e, në për kapanon. Po tritole, po kapanonin, mban mend kur flismin për kapanonin, o, që flismin privatë. Po doqen ka bë. Edhe më tha ky mua, kam një ndjesi, më tha mua, sikur Ja, diçka ja, do po. ndodhi. I thash çfarë po thoj? ore? Ore se ç'kam një ndjesi, ore i qifsha Me rob shtëpia i kam thënë. I kam gjërat aq mirë, tha. Do më ndodhi një gjë, tha, i qiva rob, tha, një gjë do ndodhi. Pas dy ditë që a odhën njerë. Kam qenë të fol me vërtet me këtë privat. Po, kemi qenë privat. Se profen me rob shtëpi Orco, e dikur i kam fol këtij. Po duhet t'i hudhësh këmbë. Orco, profe, se dikur i kam fol për kokë denaros, ja ku e ke prezent. As as ka qenë i famshëm, as as ashtu, po veç e shifsha kur ishim në një rrallë, isha me kët, edhe bëte muhabet shumë tamam, por siç është profesori, a kupton profesori bë muhabet tamam, vjen mas fijes. Ene e pata parë, Ene që aty e pata bë mik e shok, rob. I pata thënë një herë për i gjë me më nimu, më pat nimu. Por nuk e di për çfarë doja me nimu unë, rob, edhe më pat nimu. Dhe nuk ka pasur të bëj në marrëdhënie ekonomike edhe nuk ka qenë i famshëm siç u bë atëherë, mrapa u bë i fol profesori. Dhe madje madje Kozaku me mua, ej, o profe, ke pasos me mua në klaper, po e më. Po, në klaper po. Ka pas pjesë me klaper kur kemi qenë ne të dy. Po. Unë ti babalja. Po, dhe Kozakut i kam gjuajtur tek Luan vetëm kur ka pasur ditëlindjen djali. Asnjë gjë po, tjetër. Dhe atë ja kam gjuajtur për djalin. Po, dhe asnjë gjë tjetër. Rob, po jo më nuk dua që të më respektoj, të më shikoj profesori gifter në TikTok. Jo, re vlla, le të më ketë për një hall familjar, për një problem, për një situatë, për një gjë. Pastaj profja nuk është se ka hy Olsa ka qenë përherë pozitive, bu. Ka pa hallin e vet, ka pa gjanat e vet. S'ka shajt njeri, dhe kush e ka shajt rëp. Po këtu vllai, këtu keq kuptime ka ndodhur. Se këtu të shajnë Olsa, qofsh më karderi i Shqipërisë, Olsa, qofsh s'kesh bra 50 veta deli budall. Qofsh çuni më i mirë këtu, qofsh kush qofsh. Ore zoti Çela, ti rri n'kem, nuk ka vend për ty sot. Erdhi Klevis Çela, e Klevis. Do të marri makinën, ta dish, do i them Semi Dubai nesër. I thash dhe çfarë? Do ta marrësh makinën. V I V I 37 si Visi 37. Po sikur t'ja bëjmë kështu o Kozi. Se dhe ah. pa mbajti një ide. 57 e sigurt që e ka kapur ndonjëherë. Po, Targën, e kupton, e kam Ose Napoli, t'ja vëjmë Napoli. Napoli e mund të jetë bosh, do para në sistem. Ose t'ja bëjmë dy shtata, limon dy shtata. Ja, ja, rrush, rrush. Rrush? Rrush. O një qeta, erdhi Fabio Dush. O Fabio, ku je e bish? Jesh na Olci, te i ka fajet, se te i, të, i toleron me të ofendu kolegu. Që, të Kolegu im të vi këtu e di që ju bo. I ka ik mandja Klevisit, o vlla. Ose Shalqi. Napoli X thot Fabio Dushku, me rob shpia. Të ka dalë Napoli X, vërteta? O vlla, po komenton Fabio, për kokë familjes po komenton. O, o Fabio, të kam vlla komento dhe herë, të lutem, re. Napoli X, çfarë po? Gozal, ka mundësi çaj. Edhe Fabio komentoi Napoli X tani. Imagjino Napoli ka dalë me vërtet X. Gozal, ka mundësi të qarkullosh tani në vjor tanë. A ti ke rrota? Ore qysh i thua Kozaku ti, çfarë po thua Nazar, seriozisht e ke ti? Po vëlla, un kam ortakun tim, më shumë. Jo, iki un. Ore, një sekondë, ore, njerëzit mezi prisnin Të hyni me Kozakun në rrjet social, Instagram apo TikTok. Ti i thoj, ti i thoj Kozakut ik tani. Mirë, ja, ky ka grupin e vet vllai, si vej faj. Jo, ashtu ka grup të fortë ky. Unë me Kozakun. Ja, ju jeni kaçë që lozni për herë. Unë me Kozakun kam marrëdhënie tjera, por më Nazarin e kam shok birazer. E Nazar si ti erdhi koha. Tani ti jo, jo, keni grupin e juaj, rob, unë i thash që shparë çuna i ti. Zor me ja thon. Fabio si vite zor, unë i them se unë kam konfidencë. E, shiko çfarë thotë Klevisi. Jo, me thonë rob të shtëpisë. Jo, jo, se unë Kozaku këtu në live snifmi, po në privat nifmi, orti. Jam privat. Klevisi thotë, e ke seriozisht thotë që do të rri unë në stol thotë, po mirë vëlla thotë se nuk vi me. Hajde or këtu, nuk vi, hajde or këtu. Ti nuk je në Klevis, o bixhoz, nuk e lën bixhoz. Nuk e lën gara me qenë. Sulmuesi im, ore, E nuk e lën kompjutra pa lën lesht e karit. E, me, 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 me vërtet, ore Kozi, unë një gjë nuk e kuptoj. Kozak, mirë, se do ikësh ti, po do vi ai, po do... O, vlla, gjasi kjo që unë do ta digjeneroj kur dal vetëm andej profesor. Kozak, ti ke drejt. Do të nxjerr videon që ka lozur të prapë te Marina Bay, ma ka nisur bodyguarda. Kozak, ti ke drejt jepi se kolegu i vet nuk po e mbron. Po ta kisha kolegun dhe e mbroja. A lozi bixhoz prapë? Por më vdek familja, o profesor po të zej be. Më ka thënë bodyguardi, më ka thënë bodyguardi, dhe ai që rri te dera. Vjen Klevisi, tha, po vjen tre të natës. E hupa mbramo gjigj. Në tre të natës? Që nuk ka njerëz, tha. Ça thua? E humba mbramo qiq kam pi, kam pi Po kripë. ça thua për Ore, tre dogu. botës ka më shumë njerëz. Ore zoti Çela edhe këte paske berdje. Levis Çela tha i mund të ketë lënë kazino, ba sa Mendim, kanë. Shumë, Lejët, më shumë, bro, po. Kozak, çakullo, lejët më bet. Mund të ketë lënë tha deri Po, në Kozak. 3-400 mijë euro, Klevis Çela. Ikë shok, ik, ikë shok. U lëre kozakun të rrihet çik, sa le ka lënë? 3-400 mijë euro Klevis Gjujtje, Çela. Po, Shok, po, më qiq, 5 milion euro, t'ishte pas 300 mijë euro, ik. I ka Kushe? lënë, valla. Shku Po mirë, shumë, o vlla, shku unë po të them vetëm kaq. O, o profesor, po nuk të më ka lënë miliona. O Kozak, ti Jo, unë duhet besoj. bësh. Ka i faqe dhosë, të profe, lënë telefon. Të profesori. Zos online, e? Online. Morën prap loj. Kozak, Ore, ti mua duhet- faktikisht ai gjoj sekond. Më çonte gjithmonë ai foto ai kur i nxite TikTokun ai Po, problem kishe në edhe një. ti po. Një rast, Rulet në sport e profe. S'kishte mua i shkrati. më çoi një kështu mua ai, edhe ishin ndeshje, si duket ishin lozë me kartona, me Kishe edhe ti kornë. të di po. Loz me E kupton. kartona dhe me kornë, loz. Profesori kishte Eh, dhe kishe. Sa e hapa foton unë, Sigur. e bëri atë që e fshiu. Tani e Edhe kemi. mu hoq nuk e bëra dot Sa ti screen. ke Kozaku, sa Qa çaku mbaja, Kozaku. ma fshiu O direkt. vlla, është është i fiksuar shumë Di loz që me thot këto ki lart Kozaku poshtë me para kartona, sati. vlla. O zoti Çela, futu. Po çfarë sto brazilianet von? Loz edhe këto braziliane, këto që janë vonë loz më shumë se ditën e e shohin o profe, a kupton? Dhe loz natën. Ah. Dhe janë gjumë natën, a kupton flejnë. Po ka kapur gjë, po ka kapur Po ka kapur karin, o O profe. Kozak, do ikë të vllai ta lësh atë? O Kozak, do ikësh? Po jo më priti rrimi çik bëj mua vetë, jo Po këndej. Kozak jo jo tani duhet me ik për zotin se na pret zoti Çela. Ka kapur O, Kozi. karin, po çka ka O kapur. kozak, i dhe, i dhe pqelës unë. Se i thot Nazari do të Po bëj Lori qik. nesër jam në Tiranë. E trodha, e trodha, e trodha. Po ja mërzitet them pjerisë, publikisht. më shok. Ka lënë Po lek Çela, të hajde karin Çela. në përdhotë. Hajde live. Dhe te Hajde, ruleta zemra, ka hajde. lënë shumë lek, te ruleta. Kozak, ik tani Kozak të vi. Te los Ishte edhe mori ishte në ruleta? aeroport. Ruleta është i fiksuar vlla. Po qa los, orfanel, O, o, Los, zero, los me zero, grupe, Gjama i los me morë, grupe. Hajde live. Zero në vogël, O Kos. si Ja, los o O, Kos. grupin e, e parë nga njëshi të 12 o grupin e mesëm ose E, grupin los e madh. shumë me grupe. eh, eh, eh. Los me grupe. Profesori të Uh, Skerti më brof Los me shkarin, po grupe. s'mon për ta Los se. me grupe. Po, al- Ka ka kapur, ka komshin. kapur te ruleta. O Kozak, Ka, po, Qa ke numër ka qa fiksim. qesh mor burr. Ka kapur. Qa atë. po, 17-ës ka nuk i frikë. ndahet. Po, o vlla, Nuk i qa ndash fut Kozakun, 17-ës. nuk bëj Kozakun. 17-ës nuk i Merë me nda. Kozakun. Ja, ja, do ja, ikësh o Qa Kozak? s'bani ju live mos më ngazroni. mu. 17 e Po, kuq. ti 17, 14, ka Po fiksuar. zero jo, të ka rani. I ka fiksim, eh. Po Koza do ikish sa më mërzit televizor. O profe, ka dhe një gjë. Fabio, dëgjova. Ja sik. Asnjëherë nuk los me një kompjuter. Asnjëherë. Jo, jo, ashtu los me dy ai. E los dy dhe i le automatik, i shikon. Tak, tak. I vetëm i sheh, nuk ka Vetëm i nevojë që shikon. t'i afrohet. eh. Rri nga larg pinë një cigare, pinë një gotë birë. Po me çfarë beti los? Kozi. Nuk los me bet madh shumë. 1000, 2000 maksimum. Se kalon. Ah, me bet ekonomik. Los bet ekonomik. Los avash avash. Ikë Kozak, ik, ik, më lera. Po nuk Iku, vjen ai Kozak. live. po. Po ikë shok, ikë shok, ikë shok. Ika pra, o çuna dini gjithë nga live-i këty në hajeni se do jem të Ikni gjithë te sharë. Kozaku, Dini se se do Kozaku dal do të bëj shaj luftë. me rëp shtëpi do shaj do zije me njerëz. Ik. E, Dini këtej. shaj Dini Klevizin. o çuna. Do shaj Klevizin, do e bëj Klevizin morti. Hajeni këtej. o Po, çuna. se gjithë. Iko Kozak. Hajeni dilni, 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 si si vin, erdhën, erdhën, erdhën. Dilni, dilni, Ik, dilni, po. dilni. O, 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 o. Hajde Klevis se do shaj Dilni, Kozaku, dilni, po hajde. dilni, dilni. Ure ik, o shok. Dilni, dilni, dilni. O, bo, bo, qa u bëte live 10.000 veta, o, dha. Po do ikësh Bo, shok. bo, bo. Hajde kemi Kozak, ik. Dilni, dilni, dilni. Dela, futu dilni, live se do dilni. merremi me O, qyfyre për shok, Kozak. Iku droni atë nera. Dilni, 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 dilni. Unë e mbylla live-in me 3000 veta që parë. Ka ra fama, ko zërëp të motra, veç fama që s'më ka rarë. Mund të kenë ra shumë gjonara, mund të të ra në i punë, po fama jo. Pas ka ngel fire me 2000 veta, pas ka ra fama fires. I pas ka ra audienca, ha? I është brutale shumë. Po çuna, si ka mundësi kam ngel me 2800 veta live me profe, me account të ri. Shoka, do ikësh është. Ti gjë valla, unë Po, 62 po, kam po nuk bërë. vje lëviz më, po, pse ti iki unë? Po është u ardhë vlla, po ikë. po. O Kozak, mos e ngacmo kë live jo në burr, sa mërzit. O Klevis, po mos loz më kazino më zemra vajt. Kam thënë për herë që loz loto se mund të Po, kapësh po, një zaga, dish. po ikë se na lodhë, burr. O Klevis Çela, mos loz më o Bixhos Zhi. O Çela do hysh live o Çela. O Çela do hysh live. Çela për këtë betohem hyr live. Hyr live dhe hajde çik shpejt e shpejt bëj një goditje tek e tek me Kozakun. Hajde se duhet që të veja audienca 5000 veta. Tira jerë, Hajde shpejt. Po, më duket se po, nuk e di për të. Po se se kupton kupton ti- ti tira jerë, rreth të shtëpisë ngel. Nuk e kupton TikTokun ai. Hajde o djali. Tira jerë ta çojmë live-in 5000 me ta. O Klevis, hajde se na duhet live-i të vej 5000 veta sot ore. O vlla, pse iku Olci? Pse iku Olci? Po që të mbledhi sa më shumë njerëz, sepse ti budalla Olsi ndje, Olsi është strateg. Ik pra o Kozak, ik. Ku më ik? Ik tani. o. Si Kozak, o vlla, se do t'i marr audiencën Olcit. Nuk ik më pa e marrë audiencën e Dilni gjithë Ore, fëmijët nga do hysh o Kozaku. Çela se na lodhe o vlla. Se unë s'kam Po, audiencë, fëmijët, ti shi Dilni veta. gjithë nga Kozaku, aman, edhe më t'ik. O Çela, ka mundësi të hysh vllai se na na lodhe? Thuj na thuj po, jo ta dim. Po hyr o tren çin krat se është mundësia ta çojmë live-in 10000 veta, hyr. Hyr se do ka iki mundësi? Kozaku do futet me Granden edhe me ato shoqet e tija, edhe do na i marrë audiencën. Po hyr. Si ka mundësi 4 veta live? unë? Dhe ti, I Kozaku po tre. është qenë fare, kjo është ikër, është qenë, ikë. Nuk ikën e vlla djali. Po ikën ai çfarë thoi do të marrë gjysmën e njerëzve të pak tani. Si ka mundësi 5 veta live? Me unë, sa? ti profesor thot, Po Fabio çuna, Lala kaloni dhe gjithë nga Nazari. Kozaku, më, o, o çuna, kaloni gjithë nga Shiko, Kozaku. Kozaku e ngacmoi Klevisin, ky thot mbani mend ju të tre thot. Jo, jo, e ngacmove ti edhe Kozaku. Ti Unë e ngacmova Fabio Lala unë. si na fol fare shumë. Jo, unë s'kam. Po komenton tu Klevis, do të marr mend çfarë do të bëj thot. Ti edhe Kozaku, ju të dy e keni faj. Po jo re vlla, Kozaku po tregon të historinë O po i Klevis, thashë. nuk ta kam fajin Po, unë se kemi loz dhe dhe ne Marina faj, Bey. Kemi dhe ne faj që e dëgjuam. Po, edhe ju keni faj se ju ndajtë këtu bashkë Nuk me ta kam audiencën unë tuaj. fajin. Ka drejt Levisi, duhet të kishim ikur. Po, madje madje faj më shumë ju keni vlla se ju bëtiso. Tamam, vlla, se ti të paktën jam mbështetur mendimin Kozaku. O Po Fabio, po un un fola drejt për drejt vlla, ju ishit du me thënë vetëm një gjë, qa faj kam unë që Dhe Kozak kompjuter, Garon se kam hiç të ka dy muaj e Qa ca faj ke ti? vlla unë. Kush? Qa faj kam unë që loz ai kazino vlla? Po s'ke faj të mor vlla, i din vetë Po punë të mira një veta. sekond, ti si e vërteton ti Fabio që ti s'ke faj ti, bie që ai los kazino dhe ky s'ka faj. Jo. Pra ti e Unë thash, mbështet që ai los prit, kazino. Prit, unë thash nuk ke faj të se ai din vetë punë të veta, është i madh. Ku Jo, do jo, na jo, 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 nuk e di. Fabio Po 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 Lala, nuk kalon, janë mira këto. kalon shumë lek o vllai. Po, po. Nuk e di unë, se kam pa një herë Klevisi. A Ti ke me Nazar video? çfarë mendon? Unë për këtë betojmë të isha si Klevisi, vija nesër, edhe beja një video duke lozur. O vlla. A ke telefon tjetër, shkruaj Klevis Çela duke los kazino dhe nxirre. Pa dalë. Se se ka pa Nazari mirë video më duket. O kos për qanë ngacmon shumë Klevisin. te. Ore Po, Klevis do vish tani apo jo? Qa strategjie është? Strategji o zoti Çela, lere miun dhe mustaqe miun, është strategjia që kur të vish ti live ti kemi 1000. Kur të hapim lojra djali të kem 3000 veta. Tani do vish live apo qysh e ke hallin? Të na lodhe, koksyne. Iku Kozak, Kozak, iku Kozak se na na ranë edhe këto. Ik. Jo, Po, vlla, mu ishe, mra, po ishe vete. llafiron ki koksinet burrësh. Ë? Po të kërku falje që nuk do ja thush më koksinet, ishte fjalëron. Po miro ti pse e përsërit? Po ja pa të kërku faljen pranaj. Mirë, ç'a i thash unë Klevisit? I tha koksinet. Po pse ç'a është Klevisi? Po s'është koksinet, ka flokaj. I bie që është koksynet me flok. Ja, nuk i bie. Po si Kozak, bie? e të ik tani vlla. A erdhi Klevisi o vlla. Koksinet me flok. Ik se vije Klevi, o Klevi, hajt po dal tek pull, hajt o shok, se na çmeni. A erdhi Klevis Bixhoziu. A profe, ça do t'japë vlla, me rob shtëpie, Luan, ça do me të gjujt vetëm si të Klevis Çelën sot live. S'futet Klevisi vetë i harroj atë. Vetëm t'i bëj dy pyetje. Si ka dalë Napoli? Dhe kush e fiton Champions League-ën? Kaq. Nuk futet Klevisi me të. Shiko, kampion. Kampioni i boksit. Nuk vi unë au. Nxirre pak Klevis Çelën kur është pulla nga Drilon Hoxha. Allah. Nxirre videon e Klevis Çelës kur e rref Drilon Hoxha me shpulla. Si pse ro mu pit me galla shu. Cila lokali se të shqipa motrën pit. Jam shizofren, jam i çmendur. Ta si fisin. Ju qi, ju qiro. Po pse në kari në familje se do të qiro. Të keni qarë kari para, para një vit që më mëshanin ditë për ditë, natë për natë. Kari në familje që hapi adresa. E, po kur tha, jam skizofren dhe jam i çmendur. I keq fare. Ah, po dëgjoni ko. Ah, po dëgjoni ko keni kozakën atë. Po, po. Shiko kozakën. Ua, moj kret. Jes na dha gjë. E. Gje videon kur i gjuaj Drilon Hoxha me shpullë. po. Prap ky politik. Kadastra nuk është politik mor djalë, është arkiv. Albena Guriu, unë të s'marr vesh nga politika valla. Po ti nuk vesh vesh ato, po çfarë s'u me ty? S'marr vesh nga politika valla. O, kjo mos ka qenë e fortë, s'marr vesh nga politika, i ka thënë çfarë është kadastra, ky do s'marr vesh nga politika. Klevis.